Ndërkohë, policia e kryeqytetit dje ka arrestuar 4 persona në zonën e Kasharit, çfarë ka mundur të zbuloj dhe cilat janë akuzat që janë ngritur ndaj tyre. Në fakt, bëj fjalë për një hetim i cili është kryer nga ana e sektorit antidrogës në teritorinë vendore të policisë së Tiranës. Tashmë janë arrestuar 4 persona në një lokal, pra në zonën e, Kasharit, sigurisht që bëhet fjalë për sasi të konsiderueshme të dozave të cilat janë sekuestruar kokainë, heroinë dhe lëndë të tjera. Në mesin e tyre, në fakt, ka edhe drogë gjelatinoze, cila është gjetur për herë të parë disa muaj më herët në kryeqytet. Kësaj here, ose më saktë nëse herën e shkuar, droga në fjalë kishte ndritur nga Kanadaja në drejtim të Shqipërisë përmes postës. Kësaj here, purime pranë policisë bëjnë me dije se kemi të bëjmë pranë me drogë gjelatinoze, e cila është ka ardhur pra nga Anglia në Tiranë dhe po tregtohej pra në lokalin ku policia ka mundur që të arrestojë edhe personat. Bëhet fjalë pikërisht për Ardit Hajdarin, 36 vjeç, Enri Demon, 27 vjeç dhe Shirin Hykën, 52 vjeç dhe Redit Hykën, 21 vjeç, të cilët tashmë kanë rënë në prangat e policisë. Nëse më lejon Mirtil, ajo çfarë është sekuestruar pra nga ana e policisë janë përveç lëndëve narkotike, 150 doza kokainë, 30 doza kanabisi dhe doza kanabisi THC të lartë. Pra, kjo është droga gjelatinoze e cila është gjetur pikërisht në këtë operacion, përfshirë edhe peshorat elektronike që shërbejnë për të bërë të mundur matjen dhe peshimin e lëndës narkotike për të nxjerrë në shitje. Po ashtu edhe 5 maska, 4 shkopa bejsbolli, celular, shumë të ndryshme parash, të cilat mendohet dhe dyshohet se janë përfituar pra nga ky aktivitet kriminal, përfshirë këtu edhe një armë zjarri, pistolete, cila tashmë është sekuestruar nga ana e policisë. Tashmë pritet që të bën të ketë pra hetime të tjera për të parë, nëse ka apo jo, pikërisht edhe bashkëpunëtorë të tjerë të cilët fillin pra drogën tek personat në fjalë për të shitur. Duhet të pakti që ambienti pra apo të ndryshe lokali ku është gjetur e gjithë kjo bazë pra me sasi të konsiderueshme të lëndës narkotike është në frontin e Ardit Hajdarit.